Samare, dalje publike të UÇK-s, pra përvitori, në simboliken e kësaj ditë të madhe të qajtë për shqiptarë, e kam nderi nësat, edhe është nderi madhe dhe për mua, dhe për aliancën, po besoj edhe për Kosovën, të ju konfirmoj si vjen. Pra, në nderonë sot, nominimi për deputete, zonës Teuta Millaku, e cila është vajza e generalit Fadil Kodra. Me familjen Kodra dhe me generalin Fadil Kodra, ne rrugtojmë gjatë një jetë, pra general Fadil Kodra, një jetë në shërbim të dhëtë, të kombit e të lirisë, dhe sot për mu, pra është nderi marë, që të shpallim kandidaturën e zonës Teuta Millaku për avajza e generalin Fadil Kodra. Nështë ta me pak fjalë për generalin ende, general Fadil Kodra është lërë themelusht e UÇK-s, pra nismëtarët e UÇK-s, bashkëluftari komandant legendar Adem Jashari, në grupin e parë pra të luftarëve shqiptarë që shkun për shërbitje në Shqipëri, dhe në vazhdimësi kam bajt e përgjësi ushtarake, pos fundit edhe civile. Edhe sot pra general Fadil gëzuar festa e flamurit, faleminderit për shërbimin deri sot, faleminderit për gatishmërinë me shërby edhe matutje për kombe atë dhe. Në këtë rast pra fillimisht ja dorëzoj nominimin Teutës, e pastaj los për një fjalë generalin Fadil Kodra, po dhe zonjen Teuta Millaku. Rezultimin për antarësim të Kosovës NATO dhe planin nacional të antarësimit, që një obligim politik e kombëtar dhe mbështetje statutit të aliancës për armiqësinë e Kosovës, jap këtë nominim. Nominoj zonjen Teuta Millaku, kandidate për deputete në zgjedhjet parlamentare të 9 shkurtit 2025. Urime, Teuta. Urime. Urime, lutëm dhe herë. General me leje, urna fjala juaj. Faleminderit për votën. Po, po. Faleminderit kryetor, nderuar media, ne jemi sot këtu. Ajo çfarë na ka bashku, sot, pa dyshim që lidhet me edhe me të kaluamin, dhe sakrificën për liri. Ne momentalisht me të vështirë të historisë sonë ne qëndruam së bashku edhe në kaluamin, por jemi edhe në sodit, do ma kemi, edhe pse jemi shtet, kemi shumë sakrifica para veti, edhe do të rrëtojmë së bashku. Do më tha, kemi rrëkshtu edhe në kaluamin, por edhe në tashmën. Jemi të obliguar të vazhdojmë rrugën të cilën e kemi nisë antarësimin edhe në NATO, ose edhe në bashkimin e Europian, dhe ne i besojmë shumë edhe në kryetarin, po edhe në strukturat cilat i ka, do të rrëtojmë së bashku dhe do të kemi suksese. Faleminderit, kryetar. General Kodra, faleminderit shumë, Fadil, bashkëtare, kolegë, me leje të ujtë juftoj për një fjallë. Faleminderit, nderuar zotria Ravinaj, kam nderin e knatësin të jem sot në mesin duaj, pikërish në ditën e festave të historisë tonë. Gjatë rrugëtimit tonë, besoj që do të ndonë maksimalisht në përmbushën e qëllimit dhe detyrat të cilat ka nevojë vendit dhe që ka e gjithë shoqëria. Pikë së pari, ju falenderoj për mbështetjen dhe besimin e vend, qofshin faqe bërë gjatë rrugëtimit tonë dhe
shpreson që zdo t'i shgënim as poplin tonë. Faleminderit, faleminderit Teruta, faleminderit Djerza, pa ndërum kolegë edhe njëherë urime, festa, zofshim bashkë gjithmonë. Faleminderit.